Familjarët e ekstremistit grek Kostadino Kacifas kanë bërë kërkesë në prokurorinë e krimeve të rënda për të rreshjen e trupit të 35 vjeçarit. Prokuroria pritet të vendosë sot nëse do t'ua jap trupin familjarëve ose jo. Familjarët e ekstremistit grek Kostadino Kacifas, i cili mbeti i vrarë nga Renea në bularat të Gjirokastrës, kanë bërë kërkesë prokurorisë krimeve të rënda për të rrëhiqen e trupit të 35 vjeçarit. Trupi të ndjerit mbahet në ruajtje nga Instituti i Mjekësisë Ligjore deri në përfundim të plotë të ekspertizës mjeko-ligjore, ndërsa prokuroria pritet të vendosë sot nëse do të jap trupin familjarëve apo jo. Janë mjekët ligjorë që do të thonë fjalën e fundit për mënyrën se si është qelluar ndaj Kacifas dhe distancës për nga është shqitur me armë në drejtim të ti, ndërsa përmes analizave toksikologjike do të përcaktohet nëse 35 vjeçari ka shënën efektin e ndonjë substance. Avokati i familjes më herët në një intervistë për mediat greke u shpreh se trupi i 35 vjeçarit do t'i kthehet familjes ditën e martë. Sipas tij, autoritetet shqiptare kanë rënë dakord të dorëzojnë trupin e të ndjerit familjes.